pjesë të dytë do të flasim për një dokumentar mjaft interesant, kushtuar dy artistëve të rëndësishëm të viteve 30-40 në Shqipëri. Sigurisht është një dokumentar interesant jo vetëm për historinë e tyre të përbashkët, historinë e dashurisë, por sigurisht edhe si dy figura historike të muzikës shqiptare. Bëhet fjalë pikërisht për sopranon e madhe Tefta Tashko Koço ose Tefta Tashko, përpara se ajo të martohej me baritonin Kristaq Koço. Pra bëhet fjala pikërisht për këta dy artist dhe për lidhjen e tyre të dashurisë, një histori e bukur e cila vjen nëpërmjet një dokumentari shumë të veçantë, i cili premierën e tij në fakt e ka patur fillimisht në Muzeun Historik Kombëtar, më pas në Akademinë e Shkencave dhe gjithashtu edhe në Teatrin Andon Zakoçajupi në Korçë. Unë do të kem të ftuar pas pak në studio pikërisht skenaristen e këtij dokumentari, e cila do të na rrëfej për këtë love story shqiptar, vërtet shumë të bukur, por që sigurisht edhe me shumë trishtim ndër të tjera, duke pasur parasysh edhe mënyrën se si ka rrjedhur më pas edhe ngjarjet dhe jetën e shkurtër të dy artistëve. Pres në studio me shumë duart rokitje skenaristen e dokumentarit Angelina Xharra Papalilo. E presim. Zonja Angelina, mirë se erdhët. Mirë se u gjetë. Faleminderit, faleminderit që erdhët. Kënaqësi që jam këtu në studio. Një simbol i bukurisë moderne shqiptare. Faleminderit shumë. Ju falenderoj shumë dhe kënaqësi që ju kam në studio. Kam ardhur me një dhuratë. Oh, është nga Eno Koço, që e ka bërë këtë album dhe me kujtime familjare. Dhe ja udhuron juve personalisht për emisionin e bukur që bëni për këtë jetë gjatë. Edhe me një shënim Rudinës me konsiderat për emisionin e regjës i vonë në Klan, me respekt, Eno Koço, wow, sa i bukur këtë dedikim. E përshëndesim Eno Koçon, të madhin Eno Koço, shumë faleminderit, kresjeve çantë. Tefta Tashko Koço, dedikuar sopranos tonë të jarë zakonshme, të mahniqme, që po të kishte jetuar në një kohë tjetër dhe me mundësirat të tjera që Shqipëria të si ofronte dot, kush e di se ç'nivele botërore do kishte arritur. Do ishte në Amerikë. Me Maria Callasin aty aty. Faleminderit që jeni këtu dhe ju ftoj të uleni, ju ftoj të uleni. Ja të kemi. Zonja Angelina, ishte vërtet të ide shumë e bukur kjo dokumentari dhe unë kur e mësova që kishit realizuar diçka të tillë, thash sa mirë. Është shfaqur sigurisht të publiku aq i limituar, ndoshta që ka pasur mundësi ta shohë këtë dokumentar dhe e ka shijuar, por ne jemi gjithë kuriozitet për të mësuar më saktë se si ka ardhur, si është ndërtuar ky dokumentar dhe më pas për të mësuar më tepër, përveç Tefta Tashkos, sopranos, të cilën populli në masë e njohin edhe zërin e saj të jashtëzakonshëm, e dashurojnë të gjithë. Por edhe personazhi i filmit, i cili e ka bërë dhe më popullore figurën e saj dhe ndoshta një pjesë e mirë dhe të rinjve, e njohin edhe nga filmi, koncert të vitin 36, kur Tefta Tashko aty interpretohej nga një aktore, sigurisht nuk ishte ajo, zëri ishte originali Tefta Tashkos në film, por që e njohin aty. Pra është pikërisht ajo soprano e jashtëzakonshme që ka jetuar në vitet 30. 40 dhe temi ka shkëllqyër në ato vite, bashkë me kolegu në saj, me të cilin ra në dashuri, edhe kryuan këtë lindi kjo historika që bukur dashurie, duke ndërtuar më pas edhe familjen e tyre. Si lindi ideja për ndërtuar këtë dokumentar, unë duaj që ta sjellim pas pak përgjigjen, por si lindi ideja për realizuar një dokumentar të tillë, çfarë ju ngacmoi për të sjellë pikërisht love story shqiptar mes dy artistëve? Unë kam një lidhje familjare me këtë temë, sepse që kur kam qenë fëmi, Rodina mua ma ka treguar mamaja time historinë e dashurisë së Tefta Tashkos dhe Kristaq Koços. Thoshte ishte një çift i jashtëzakonshëm. Ata ishin të dy të lindur për njëri tjetrin. Ata ishin të dy të mrekullueshëm, ishin pasionant, kishin të njëjtën histori, sepse kishin ardhur nga jashtë shtetit të arsimuar, dhe donin të sillnin këtu dritën e artit. Ata ishin të dashuruar me artit, po ishin të dashuruar akoma më shumë me njëri tjetrin. Dhe dashuria e tyre nuk zgjati shumë, por dashuritë e mëdha kështu përfundojnë, kanë trishtim, dashuritë e mëdha. Kjo ishte një dashuri që na sjell ndërmend love story, dhe unë në skenarin që përgatita e kisha në tekst këtë ide, sepse titullin e filmit e kisha vënë Rudina Artistët Ëngjëj, dy artistë ëngjëj. Ylli Pepo kapi pikërisht këtë moment që kisha thënë unë love story. Pepo, po, ai e realizoi dhe e falenderoi shumë.
Ky subjekt vjen nëpërmjet një komunikimi shumë të natyrshëm që un pata me Eno Koçon, të cilin nuk e kisha parë gjithë jetën time, kur isha këtu e kthyer nga Athina. I thash Eno, i bëra një mesazh, ai ishte në Londër, kam ndërmend që të bëj një film duke mbështetur në letrat e dashurisë të prindërve të tu, sepse e kam kujtim edhe nga mamaja, edhe nga gjyshi dhe nga gjyshja, një dashuri fantastike, ajo u çmend nga ajo dashuria që kishte për Teftën. Dhe do të bëhet një gjë shumë e bukur, sepse në Kin Studio ishte realizuar një dokumentar tjetër. E ka bërë regjizorja Marianthi Xhako me skenar të Vllasova Mustës. Në atë kohë unë sapo kisha vajtur bashkë me Vllasovën në Kin Studio. Dhe biles u çudita që ato të dyja zgjodhen zërin tim për të bërë titullin e këtij filmit dokumentar tjetrit. Këndon Tefta Tashko Koço me zërin tim, sepse un kam qenë speaker në radio, po, edhe përdorën atë zërin tim për të bërë dhe titullin edhe me zë. Dhe u kënaqa shumë. Por ky film nuk e përsërit atë film, përkundrazi. Filmi është një risi, është i prodhuar në një situatë tashmë kur thuhen të gjitha dhe thuhen me nivele të larta artistike, jo se ai film nuk ishte i këtij niveli, po këtu edhe regjizori, edhe gjithë grupi krijues, që ishte një grup pasionantësh të rinj, në këtë film flitet në katër gjuhë: shqip, italisht, frëngjisht, serbisht. Sepse kështu janë marrëdhëniet ose historia që tregohet për Tefta Tashkon dhe Krisaq Koçon. Këtu, ky film vjen me atë risin, sepse nuk njohim më nga afër thjesht talentin edhe atë që e di tashmë Shqipëria, do më thënë që ishte një soprane e jashtëzakonshme, që e pati fat kjo Shqipëria, si që pati Greqia Maria Kalas, Shqipëria pati Tefta Tashko Koço. Por kryesoria është që të nxjerrë historia e dashurisë. Do dilte dhe portreti i Krisaq Koços, të cilin unë e kam nga Boboshtica, sepse është, do ta shikoni gjatë filmit, sepse do më thënë, kemi një kushëri, të largët jemi, por gjithsesi është nga Boboshtica. Por ka ikur nga Boboshtica 10 vjeç, vajti o arsimuan në Bukuresht dhe kthehet në atë qasë që ktheheshe Tefta Tashko, tashmë nga Montpellier dhe Parisi, a i kthehet nga Rumania, u bashkuan pra dy botë. Fati i takon në Shqipëri. Në Shqipëri, këta dy artistë mdhenj që lam pas një komet zjartë. Dhe Eno Koço është kur si shtyllë. Kur ka ndonë paka shumë, në çfarë viti njoja e tyre? Njoja e tyre, sepse ky pikërisht në vitin 1936, 1937, 1938, në 40-ën u martuan ata. Dhe pasaj kanë rojtur bashkë deri në vitin 47, 49, 27 vdiq Tefta, 49 vdiq Kristo. Dy vjet më pas. Dashuri e shkurtur, po një dashuri emocionale pasionante. Ajo letër këmbimi i tyre është një letër këmbim që unë po e them kështu që ja japim në emër të grupit, flas kështu gjithmonë nëpërmjet edhe lejes që më ka dhënë, më ka autorizuar Ylli Pepa, sepse ai kishte disa gjëra të tjera, do më thënë ishte jashtë Tirane, jashtë Shqipëria, mund të them, që nuk erdi këtu tek ju, sepse është nder të jesh këtu, e ftuar. Falenderoj, edhe për mua t'ju kem juve, edhe për mua. Kështu që, rrisia e këti filmit, Rudine Dashur, sepse ti aq e bukur, që të flasësh me ty, do më thënë të këtë pasur ty për balt, për dashurin, frymëzohet shumë, po sepse... Sepse unë, se si po ndihem një qik, jo dhe... Kjo është një, unë e kuptoj këta entuziasm, edhe ne ju kemi pritur po me ndjetin entuziasm, sepse është një historie rallë dashurie. Historie rallë. Po e tjala për një qift të cilin ka pasur gjithmonë një tis misteri, sepse nuk i kemi njohur, do më dhe një kemi parë vetëm të rëfyër si pjesë e historisë. Pra një histori intensive dashurie, por e shkurtër. E shkurtër pse? Pikërisht sepse ishte dashuri e madhe, apo jo? Pra, ata edhe hum, largimi tyre nga jeta ka ndodhur shumë shpejt njëri pas tjetrit, apo jo? Po, për dy vjet. Për dy vjet. Por kryesoria është kjo. Ty në vjen ndërpa,
është ajo kënga e madhe, Love Story, film edhe. Filmi, pra, Love Story, për ka kuptuar që mos. Dhe vërtet, ajo Korça, me atë bukurin e saj, me atë dëborën që vjen, që e ka zjedhur regjizori, dëborën, se unë se kisha përfituar deri aty, dhe me thënë, vjen historie dashurisë të tyre, e kompozuar kaq bukur, kaq rrjedhshëm, në përmjet episodeve që ka ndërtuar regjizori i filmit, mbështetur sidomos, sigurisht e skenari, por kryesoria është kjo që ai ka hyrë në thelbin, ka dashur të tregoj këtë enigmën e dashurisë të tyre. Biles Enoja në një çast thot që nuk dihet tamam ajo biseda e tyre e parë intime, sepse ai e rindërton këtë album që keni në dorë juve, mbasi ka folur me gjithë bashkëkohësit e Teftës dhe Kristaqit, se Eno i Shkret ishte 3 vjeç, 4 vjeç kur e lanë edhe nëna dhe babai, kështu që jetim urit Enoja, po urit me jastëkun e them unë në tekst, jastëkun e kujtimeve të dashurisë së tyre. Do më thënë, Enoja e ka bërë këtë album, edhe ne unë bështetëm për filmin të kjo album, duke patur parasysh fantastik të komunikim shpirtëror të dy njerëzve të mrekullueshëm, që të them të drejtën, ishte fat i madh për Shqipërinë që pati këta dy artistë mdhenjë. Edhe si, në vitet 30, në vitet 40, vite shumë të vështira, të rënda, ne i themi errësirë, po çdo kohë ka dritën e vetë. Unë them edhe këtë tjetërën, që jo thjesht historia e dashurisë të tyre, por edhe shëmbulli që jepin, që japin këto çift edhe këti brezit të artistëve që vinë njëri brez pas tjetërit. Sepse ata komunikoni jo vetëm thjesht me njëri tjetërin, po ato ishin një ansambël artistësh, Marie Kraja, ishin Gjorgjia Filqe, ishte pianistja Lola Gjoka që e shoqëronte gjithmonë Teftatashkon, ishin artistë të mdhenj, kompozitor, shkrimtar, Lazgush Poradeci, domethënë ose për shembull ka intervista të bashkohësve që i kemi përdorur dhe ne në këtë film, po ka intervista edhe të tanishme që tregojnë lartësinë e marrëdhënies së këtij çifti artistësh, por edhe atë përkushtimin, edhe çfarë i solli arti shqiptar ky çift artistësh. Vin operat e mëdha, sepse këtë art të madh ato e sollën në Shqipëri. E sollën në çfarë kuptimi? Këngën popullore shqiptare të thjesht, ato e ngritën art në nivelet jashtëzakonshme. Edhe bën këngë, domethënë që krahasohet. Edhe ato koncertet në Korçë, në të gjithë Shqipërinë, në Shkodër, në Tiranë, në të gjitha vendet me ato koncertet e tyre, edhe të përbashkëta apo edhe me kolegët e tyre, këto sollën nivelin e lartë të këngës qytetare shqiptare. Absolutisht. Si u prit në Korçë, jam kurioze, në Korçë, në Teatrin Anton Zagoçajupi, premiera? Një emocion i pa provuar asnjëherë. Unë kam bërë Rudina e Dashur premiera këtu në Tiranë, edhe jashtëtetit, me filmat që kam realizuar, tek Muzeu Kombëtar, për shembull, disa herë, ose tek Teatri i Madh Millennium, ajo sala e madhe kinemas, Vatra e Shqiptarëve të Amerikës aty, te kë teatri kombëtar Margarita Xhepa, që e keni dhënë edhe këtu në emisionin tuaj, por këtë kënaqësi që ndjeva unë atje në Korçë, ai vërtet Korça është Paris i vogël. Po, e vërtet. Është Paris i vogël Korça. Njerëzit janë shumë të qytetruar. Dua të di pak për Eno Koço, si e ka përjetuar ai të gjithën këtë. Në momentin e parë kur mësoi ose mori telefonatën për jush, po, në lidhje me idenë e realizimit dhe qytetërisht, do me thënë, që në fillim tha, mendim shumë i bukur, Angelina. Do me thënë, komunikimi i parë ishte me një subjekt të vogël, që në bazë të letrave. Pasaj në vazhdimësi, vajti një bashkëpunim i gjatë, Eno i ka ringjallur prindit e ti në përmjet librave që ka botuar, dhe në përmjet këti albumi të veçantë, tregojt edhe në film aty, dhe do me thënë, është treguar, unë them këshu, a i pas ka lindur vetëm për të rinjallur këta dy artistë më dhejnë. Unë
Do doja shumë ta kisha një Reno në fakt në studio dhe nuk e di nëse do më realizohet dot kjo dëshirë ndonjëherë, po nga larg e kam vlerësuar dhe e kam parë gjithmonë si një artist etfisnik, një aristokrat i mirëfillt, që nga mënyra e të sjellurit, ajo që ne kemi parë në ekran, besoj gjithë publiku e ka ndjerë këtë tek artisti Eno Koço, edhe një pasardhës i dy prindërve të tij, aq të fisëm siç duken, edhe nga historia, nga arti jashtëzakonshëm që kanë bërë, edhe nga mënyra se si kanë jetuar, edhe pse shkurt le të themi, mund të kishin jetuar sigurisht shumë më tepër. Cili ka qenë shkaku i largimit aq të hershëm nga jeta të Teftatashkos? Çfarë dihet? Tashi ju e that në fillim atë filmin Koncert në vitin 36. Dhe aty e shikon se çfarë vështirësie, çfarë Shqipëria ishte, kur këndonte Teftatashko Koço. Dhe ajo i kushtonte shumë vëmendje paraqitjes edhe veshjes, do më thënë si të ishe në Francë, si të ishe në Itali. Edhe me atë veshjen e holë, unë këshu e them për vetën time, sepse e kam djerë. Me atë veshjen e holë, ajo kaloi në vitin 1938, pa u pushtuar Shqipëria 39-ën, ajo kaloi në të gjitha këto qytetet kryesore, deri Durrës, Kavaj, me atë veshjen, ne e kemi në Lushnjë atje, biles kam pasur një debat me Kiço Blushin, unë, skenarist, se kam qenë, i thashun, e ke djegur temën, i thashun, ç'është vetëm me Lushnjën do ta tregosh Teftatashkun, është e pa mundur, i thashun, të bësh një film të tillë. Ta Angelina, shikoheta me vëmendje, sepse vërtet ajo përjetësua me atë film, sepse të regjimi ishte i Dimitër Shuteriqit, a je mori e bëri skenar, nuk ka rëndësi, ajo ngeli në popull dhe u tha ta mam, vështirësia e kësaj artistet madhë, do me thënë, si qau në atë ambjent në ashtu, do me thënë, është historie dhe shurisë nuk u të regua, po e të regojmë neve në përmjet dokumentarit që bëri Ylli Pepo. Ylli Pepo, për mendimin tim, është mjeshtri i filmit dokumentar. Absolutisht. Pra mendon që ajo ka marrë, duhet këtë marrë një iftoje, bravo plomoni, nga mushkrit, mendon që në ato koncertet, në ato veshjen e holë. Edhe në letër këmbim, e ke, dhe më thënë, të nënvizuar që i thot njëri dhe tjetrit, sidomos i dashur i saj, Krisaj, që ishen Milano, dhe i thot, kujdes shëndetin, kujdes këtë, dhe më thënë, si ke ftoht, ke pasur të ftohur, dhe më thënë, janë detaje që ishte kjo temë në vazhdimësi, dhe më thënë, kujdesi i ti, i jashtë zakonshëm, për veshjen e saj, për gjendjen e saj shpirtërore, ata kanë qënë dy artistë, që i kanë dhënë hovë Radio Tiranës. Të them të drejtët, ato letër këmbimet janë aq të bukura në përmjet filmit, se tash i dorojmë edhe filmin. Po, duhet ashojmë dhe nuk e di se kur dhe të shumëcia për ta parë për telefikuese. E kam këshu porosi dhe dhurat për juve, kam zgjedhur një episod të tërë, që është letër këmbimi, që juve do të shfaqni. Do të ashfaqin pikërsht Anikja, ju e butë prezentue se një të rol me njëherë në profesionin tuaj më të hershëm si speakere në Radio Tirana. Shqy që me këtë prezentim, le të shfaqin pikërsht të fragment nga dokumentari. Teft ka ime, tine e konstatove fare mirë se fatin nuk në ndihmona spak me postën. Letrat e tua të fundit arritën prapë së bashku në një dit. Unë po të përgjigjem dhe prapë për dy. Do të shkruaj që të kem së paku dy herë në javë letra prej teje, dhe që me këtë rast të shuaj zjarin që më tjek. Letrat e tua, sigurisht, më çdo qast, më gëzojnë shumë. Tash të them të vërtetën, se përveç gëzim, më sillin dhe vuajtje pas lajmeve që më jep. Vuajtje që nuk i imagjinon, edhe që si kam pasur në një herë. I dashurim, Bob, mbrëm mora letrën tënde, sa më mbush zemra me gëzim, është bashkimi që pata me mishte tu, Cara dhe Çoku, të cilët pareshtu më folën për ty. Një pyetje, po Kristaqi ndërko dy vite me njerë në bas teftës, edhe u nda nga jeta, pa ti si ndodhi? A i u qmënd nga dashuria që kishe për teftën, dhe filmi e zbulon shumë bukur, në përmjet intervistës se Sokrat Saracit është një dëshmitari kohës që e ka shoqëruar Teftatashkon në Beograd, në suksesin e matë që pati në Beograd. Edhe aty i tregon a i që
shqetësimin që ka kjo mbretëresh e artit për familjen e saj, sepse e shikonte që po do vdiste edhe i thoshte, unë djalin e kam siguruar me vëllezërit e mi, por kam hall për burrin tim, sepse ai nuk ron dot pa mua. Të lutem do të interesohesh për të patjetër, i thot. Domethën i lë porosi Sokratit se si do të shkoj fati i burit të saj, duke e ditur që ai mund të shkonte shumë shpejt mbrapa saj. Domethën janë momente ajo lidhjen e fortë dhe kaq të fortë dhe të jashtëzakonshme që kishin ata të dy, sikur bëhen xheloze dhe vetë ëngjëjt. Për këtë dashuri të madhe. Edhe i marrin për para. Pra vetes. Eno Koço në fakt ka mbetur i vogël fare pa prindër. Por ama ka trashëguar talentin e tyre, veshin muzikore dhe sigurisht ai është një nga dirigjentët më të mëdhej shqiptar absolutisht edhe një krenari kombëtare. Krenari kombëtare. Pa diskutim Eno Koço, kështu që Eno Koço jo thjesht vet është artist i madh, po ai trashëgoi prindrit e tij me një familje artistësh. Gruan violiniste, djalin violinist, vajzën këngëtare, që ashtu e mbyllim me këngën e Tiranës. Këngën e Tiranës e ka kënduar Tefta Tashko, e këndon dhe Teuta. Sa e bukur. Sa e bukur është Tirana jon, Tirana jon. Ai kemi ne këtë pjesë, ta dëgjojmë pak, le ta mbyllim me këtë pjesë dhe unë të falenderoj shumë që ishte sot në studio me ne. Unë të falenderoj shumë. Ishte shumë e bukur biseda, edhe përgëzim edhe një herë për dokumentarin fantastik që keni bërë bashkë me Olli Pepon. Faleminderit shumë që ishte këtu. Ju jeni një yll, yll i bukur, Të falenderoj. Edhe gëzojmë që folëm për dashurinë me ju. Për mua ishte kënaqësi dhe le ta mbyllim me këtë moment, me këtë fragment të mbesës së Tefta Tashko Koçës, e cila këndon këngën e gjyshes së saj, dedikuar Tiranës. Po. E shojmë. Qyteti shumë i bukur.